një konsulte të gjerë dhe të plot me institucionalistë dhe konstitucionalistë, lidhur me kushtetueshmërinë e mandatit të prokurorit, prokurores aktuale, lidhur me zbatueshmërinë e amendimit të ndryshimit kushtetues që ka të bëjë me mandatet, apo me mandatin e kufizuar të prokurorit përgjithshëm, duke konsultuar dhe me përvojën ndërkombëtare ku është prehur edhe ambasadori OSBE-s lidhur me mandatin e kushtetueshmërisë së prokurorës përgjithshme, duke konsultuar dhe me rastin konkret një vendimi të posaçëm të gjykatës kushtetuese të Kosovës, jo më shumë larg lidhur me mandatin e presidentes në një rast analog, Partia Socialiste ka pikpamje se mandati i prokurorës përgjithshme nuk mbaron në datën 22/50 në detyrë i prokurorës përgjithshme, por mbaron në 23 maj të 2013-s, pikërisht në datën që është futur në fuqi ndryshimi kushtetues që bën ose kufizon mandatin e prokurorit përgjithshëm. Këto pikpamje dhe këto argumenta ne ja parashtruam presidentit si me gojë ashtu dhe me shkrim, sigurisht presidenti kishte pikpamjen e tij që mandati i presidentit mbaron në datën 22. Më fali, prokurorës mbaron në datën 22. Pra ju do të votoni kundër? Nuk bëj fjalë për këtë, unë u thash cili është vizioni, pikpamja jon lidhur me në përgjigje të interesimit tuaj dhe të problemit real që është shkelja e kushtetutës përsa i përket mandatit prokurorit përgjithshëm.